Shumë gabim me KQZ. Shoqëria vetë mund të reagojë përmes ndryshimit. Për shembull, ishin mos gabon një përqindje shumë e lartë, pjesëzakonisht e lartë, e atyre që duhet votonin për herë të parë, dhe që nuk morën pjesë në zgjedhje. Do të thonë gati 90% e tyre nuk morën pjesë në zgjedhje. 17% vetëm votuan nga ata. Kjo është për ne, Silvizia Bash, janë të rinj. Ky është një brum shumë i mirë për ne që ne ritemi po për ne, jo vetëm kaq. Por edhe një 32 vjeçar sot e mendoni dot ka lindur në 90-ën. Dhe çfarë shikon politik? Kjo është gjëza e ndërshabanit, e njësë më slunë. Jo, shikon, Sali Berishën, në mënë që kur ka lindur, e dhejmë sot, Ilir Metët, Edi Ramën, dhe Edi Rama këtu futet, shumë herët ka arë në pushtet, e para kjo njëra. Ne presim që shoqëria të reagojët në shoqëria. E dyta, në analizën e Çanit, dhe shikon që edhe, si thuash, rilindjen, se për ne PS-ja ka vdekur, tani duhet ta themi, emrin ta mamë, rilindja, sikur rilindja është një trup i shëndetshëm dhe do jetë kështu me këtë sultan. Sa thashë ti? Jo, trup i shëndetshëm, jo, por ky sultan është aty ram, si ju thoni. U gjithmonë them nëse s'ka atë drejtë. Po pra, po jo me aksident. Se ti atë nuk e merr. Dakor. Po aksident ti çon me makinë. Do ta marrin parasysh atë atë. Jo, se me makinë. Aksidenti ka ndodhur shumë çanë dhe asgjë s'ka ndodhur. Në politikë më vaje. Nëse nuk ndodhin këto dy ndryshime në Shqipëri, një të ndryshojë pak shoqëria. Shoqëria reagimi njerëzve, të rinjve. Dhe e dyta që vetë brenda rilindjes mos ketë lëkundje, natyrisht që rezultati në 2025-ën duket thuash i zymt që do rri ende në pushtet. 25 më po them ik lart tani mos rrim këtu. Jo, mos ti demoralizojmë. Po pse demoralizojnë kaq shpejt shqiptarët? Ne nuk demoralizojmë të merrem. Do fitojnë direkt. Po pritet se një ekip që të ngrihet dhe ndërtohet do fitojë do luftë. Tu ka drejt çani. Çani do ta mbush me një fjalë. Nuk do dorëzohemi. Kjo i demoralizon njerëzit. Nëse do marrim fitoren 2025 në shtëpi, do marrim 10, do marrim 30, nuk tim ta themi tani. Ne prap do ta vazhdojmë këtë rrugë. Do ta vazhdojmë. Do ta ngrihim shkëmbin pa pak e nga pak.